emrat e votuesve dhe shumë informacione të tjera. Partia Demokratike ka bërë kallëzim kundër ministres Balluku dhe stafit saj për krime elektorale, shpërdorim detyre dhe grup të strukturuar kriminal që prej datës 12 prill 2021. Prokuroria nuk ka bërë asgjë, as për ta ndalur, as për ta parandaluar dhe as për ta ndëshkuar këtë skem të pastër kriminale të blerjes së votave në këmbim të legalizimit të banesave. Kjo është një provë flagrante që provon se si Edi Rama dhe Belinda Balluku janë vënë në krye të operacionit kriminal të vjedhjes së zgjedhjeve, duke shkelur ligjin dhe duke përdorur burimet shtetërore për të deformuar vullnetin e qytetarëve dhe rezultatin zgjedhor. Të gjithë shqiptarët janë të vetëdijshëm se si kanë vepruar Rama Doshi dhe bandat e pushtetit për të vjedhur dhe bler rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit. Të tjera fakte dhe të dhëna do të publikohen në ditët në vijim. Deklaratat sa për të larë gojën se prokurorët duhet të hetojnë, krimet zgjedhore nuk mjaftojnë. Sot prokurori i përgjithshëm dhe drejtuesi i SPAK kanë përpara tyre një krim të dyfisht, atë të vjedhjes së zgjedhjeve dhe atë të mosveprimit të organit të prokurorisë për të parandaluar dhe ndëshkuar krimet zgjedhore të provuara. Ky rast flagrant është një provë se sa të përkushtuar janë vërtet këto organe për të përmbushur detyrën e tyre, siç shpret opinioni publik shqiptar dhe partnerët tanë ndërkombëtar. Një gjë është e sigurt, ne do të luftojmë me gjithë fuqinë dhe besimin e madh që na dhanë qytetarët në këto zgjedhje për të rrëzuar regjimin Rama Doshi. Faleminderit.